Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju uroj të gjithëve të keni një javë të mbarë. Kam kënaqësinë të kem sonin të ftuar zotin Xhelil Bajrami, ka qenë ministër në qeverinë maqedonase, sot është politikan i paangazhuar në një forcë politike. Mirëmbrëma zoti Bajrami, mirëserdhët. Mirëmbrëma dhe faleminderit për ftesën. Faleminderit ju që gjetët kohë dhe erdhën. Do ta doja ta nisja këtë intervistë sigurisht për zhvillimet e fundit në Maqedoni, pavarësisht se pikërisht sot aty nuk po zhvillohen protesta, u bë një protestë mjaft paqësore edhe pse të paktën në kundërshtrimin tim më pak masive se sa ajo një javë më parë, kanë fjalën protestën e ditës së premte. Edhe pse nuk ka protesta sot, dihet tashmë që situata në Maqedoni nuk është e qetë. Pra do të ketë sërish protesta, të paktën siç kanë deklaruar protestuesit, sepse për organizator nuk mund të flasim, nuk di mende kush i organizon këto protesta, që ato do të vazhdojnë. Si do ta përkufizonim situatën në Maqedoni dhe pse pikërisht këto protesta po drejtohen, po udhëqen nga të rinë, nga rinia që kërkon drejtësi të njëjtë për të gjithë? Së pari duhet potencoj që nuk ka rëndësi numri i protestuesve në këto protesta, sa ka rëndësi mesazhi të cilën e jep rinia shqiptare në Republikën e Maqedonisë, i cili është një mesazh shprese, demokracie, lirie për të gjithë qytetarët në Republikën e Maqedonisë, posaçërisht për shqiptarët, të cilët gjatë kësaj periudhe të tranzicionit në Republikën e Maqedonisë, pas pavarësisë së saj si shtet nga ish Jugosllavia, padyshim që kishin ëndra dhe shpresa të mëdha për të jetuar të lirë, të barabartë me bashkombaset e tyre, Maqedonas dhe të gjithë etnit tjera të cilët jetojnë në Republikën e Maqedonisë, por si duket kjo shpresë dhe kjo ëndër e madhe e shqiptarëve për të jetuar në një shtet të përbashkët, dal nga dal është zbehur nga papërgjithshmëria e elitës politike në Republikën e Maqedonisë, nga të dy palët, por posaçërisht barën kryesore e kanë elita politike maqedonase, e cila në munges të një platforme ekonomike, në munges të një vizioni europian të Maqedonisë, gjithmonë është ngulitur dhe është kthyer mbrapsht duke përdorur nacionalizmin si kartë kryesore për të qeverisur vendin në momentet saktuara, ndërkohë që harojnë që me kartën e nacionalizmit nuk mund të bëjnë asnjë gjë më shumë përveç se bëhet një bllokim dhe një rrezik jashtëzakonisht i madh për të ardhmen e Maqedonisë si shtet dhe më gjerë. Së të përëm, pra, po thoni që situata, incidentet, problemet e fundit, problemet që nuk kanë marrë kurrë zgjidhje, po tregojnë që ka një pamundësi bashkëtese midis shqiptarëve dhe maqedonasve? Shiko, Maqedonia shumë para pak kohësh doli nga një cikël zgjedhor i parakoshëm për shkak të mosmarrveshjeve mbrenda gjasme, unë nuk e besoj, mbrenda koalicionit shqiptar dhe partisë në pushtet, të cilët i kemi ndëgjuar me shumë kujdes që edhe në këto zgjedhje ofruan përveç nacionalizmit të smur primitiv, asnjë gjë më shumë për të ardhmen e Maqedonisë, për zgjidhjen e problemeve që ka Maqedonia për emrin dhe për të gjitha problemet e tjera që i preokupojnë të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Dhe unë do të thoja që shumë karta, shumë alternativa për një bashkjetes mes të dy komuniteteve më të mëdha janë shteruar, por përsëri them që ka shpresë në qoftë se të dy kombet do të udhëhiqen nga lider dhe nga parti politike të cilët nuk do të kenë përbas nacionalizmin ekstrem dhe primitiv, po do të kenë një rrugë të përbashkët eurointegrimit. Është e vetmja mundësi për shpërtuar Maqedoninë nga kjo humner e cila është zhitur vetvetiu, do thoja unë. Pra po thoni që Maqedonia ka nevojë për realitete të reja politike? Mendoj që po. Mendoj që po dhe jam shumë i bindur sepse gjatë kësaj periudhe 20 vjeçare dhe pas do ta potencoj dhe pas konfliktit të vitit 2001, në Maqedoni nuk është se ka patur ndonjë ndryshim të madh në aspektin e leadershipeve të partive politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Mendoj që kjo rini që proteston sot në për të gjithë sheshet ku banojnë shqiptarët në Republikën e Maqedonisë dhe jo vetëm, është protestuar dhe në Tiranë, është protestuar dhe në Prishtinë dhe në shumë vendet të kryeqytetet e Europës, kjo tregon që kjo rini ka një vizion tjetër për të ardhmen e shqiptarëve në Maqedoni dhe të vetë Maqedonisë.
i cili është një vizion i cili pranon vetëm barazin dhe asnjë gjë më shumë. Diskriminimi i shqiptarëve duhet marrë një herë për gjithmonë mirë dhe të gjitha ata të cilët kanë investuar kaq shumë për t'i përçar, për të sunduar me shqiptarët, sot mendoj që është shekulli ku çdo gjë duhet marrë fund. Drejtësia duhet të vëhet në vend në Republikën e Maqedonisë dhe qytetarët të jetojnë së bashku të gjithë në një harmoni dhe mirëqenie ekonomike, sociale, kulturore, politike e kështu me radhë. Ky realitet i ri, zoti Bajrami, duhet të jetë një forcë re politike apo duhet të ketë reformim brenda partive kryesore politike, siç është për shembull PDSH, BDI? Mendimi im është që duhet të rilind një parti e re shqiptare në Maqedoni. Një parti e re e cila të mos jetë në hipotek tek Maqedonasit, sepse kemi parë, kemi ndëgjuar, fatkeqësisht dhe fatmirësisht kam qenë vetë pjesë edhe e politikës, shumë procese të cilët kanë pasur miratimin dhe mbështetjen nga bashkësia ndërkombëtare, nuk kanë ecur përpara me të vetmin qëllim, sepse i kanë qenë bllokuese deri ndikun edhe nga partitë politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë. Përfshirë këtu dhe marrëveshjen e orit? Por, unë ju pyes, dhe po komunikoj me këtë pyetje edhe me bashkombasit e mi në Maqedoni. Marrëveshja e orit ka pasur një fillim dhe një fund. Fundi i saj për të implementuar ka qenë viti 2004. Deri më sot, edhe nga zyrtarët ndërkombëtar që ndëgjojmë, po edhe vetë përfaqësuesit e partive politike sot në qeveri, Bashkimi Demokratik për Integrim, e pranon që nuk është bërë mjaftueshëm për implementimin e marrëveshjes orit. Pra, kjo marrëveshje e orit, këtë gjë e përmendi... Një pjesë e mirë thonë që ajo ka vdekur pa lindur fare. Unë nuk do të thoja që ka vdekur, përderisa të gjithë bashkësia ndërkombëtare, në çdo takim që bën me zyrtarët e lartë të Republikës së Maqedonisë, e përmendin dhe e quajnë si bazë, si shtyllë kryesore për ekzistencën e vetë shtetit të Maqedonisë. Dhe në qoftë se deri më sot nuk është implementuar, do të thotë që kjo nuk ka pasur vullnet politik nga partitë qoftë shqiptare, qoftë ato maqedonase, për të vënë në jetë dhe për të implementuar. Për shkak se marrëveshja e orit ka pasur tre shtylla kryesore. Ka pasur ndalimin e luftës, e dyta ka qenë përfaqësimin e shqiptarëve në institucionet shtetërore, dhe e treta ka qenë besimi dhe pajtimi mes dy komuniteteve më të mëdha. A kanë pasur mundësi që të realizohen? Absolutisht që po, nëse do kishte vullnet politik nga të dy palët. Po posaçërisht, barën kryesore e mban gjithmonë partitë politike maqedonase, të cilët janë shumicë në parlamentin e Republikës së Maqedonisë. Ka një shprehje, zoti Bajrami, që po nuk qau fëmia, nuk i jep kush shtëpi, që të thotë që mos ndoshta edhe partitë politike shqiptare nuk kanë marrë siç duhet barën e tyre të përgjegjësisë në mënyrë që të kërkonin vazhdueshmërisht që kjo marrëveshje të respektohet, të realizohet deri në të gjitha pikat e saj. Është interesant që po ti pyesësh partitë politike shqiptare kur janë në pushtet, të gjithë thuan që marrëveshja e orit implementohet. Edhe PDSH-ja, edhe BDI-ja thuan që është bërë çdo vit, tregojnë raportet e tyre që janë shpunsuar 2000, 3000, 5000 shqiptare kështu me radhë. Por në fakt marrëveshja e orit nuk do thotë vetëm punësimi i shqiptarëve në institucionet shtetërore. Marrëveshja e orit ka parashikuar edhe përdorimin e gjuhës shqipe në Republikën e Maqedonisë. Ka parashikuar edhe përdorimin e simboleve kombëtare të kombeve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë, po flas këtu për shqiptarët. Asnjëra nga këto nuk është bërë. Fatkeqësia më e madhe është që para një javë u bën edhe ndryshimet kushtetuese me shumicë absolute votash. Pothuaj se 19 deputetë të BDI-së votuan për ndryshimet kushtetuese në Republikën e Maqedonisë. Kemi ndëgjuar më shumë se 2 vjet e gjys nga zoti Ali Ahmeti që ka ardhur koha që në Maqedoni të ketë një president shqiptar. Por që ky president të zgjidhet shqiptar dhe në mënyrë konsensuale dhe me pëlqimin edhe të maqedonëve edhe shqiptarëve ka vetëm një rrugë. Dhe kjo është rruga për të zgjidhur përmes ndryshimeve kushtetuese dhe të zgjidhte presidentin parlamenti. U bën këtë ndryshime kushtetuese, u votuan në parlament nga BDI-ja dhe kjo nuk ishte një ndër pikat
aqë shumë të proklamuar me vite nga... Pra pikrisht të pik zgjedhjen e presidentit nga parlamenti. Nga parlamenti. Për sëri u lanë zgjedhja e presidentit tjetë. Biles nuk e përmend fare, që të zgjidhet një nga... Do shta e bërë kalkulimet e vota dhe ka qenë e pamundur për ta kaluar në qovë se palët nuk bijen paraprakisht dhe akord për ta kaluar, për ta quar këtë përvotim në parlament. Por, unë ditë të them të që nuk është kërkuar fare. Nga informacione që kam unë, nuk është kërkuar fare që tjetë një ndër pikat në ndryshimet e kushtetuese të cilët ndodhën në Republikën e Maqedonisë, u votuan në parlament me 82 vota. Po, kjo është edhe një problem shumë i madhë. Ekziston edhe problemi tjetër. Në këto ndryshime kushtetuese nuk u prek fare përdorimi i simboleve kombëtare. Nuk u vë një pikë për ndryshimet kushtetuese sa i përket përdorimit të simboleve kombëtare, sa i përket gjuhës shqipe që të përdoret në gjithë territorin e Republikës së Maqedonisë. Nuk u përmend fare ndarja proporcionale e buxhetit në Republikën e Maqedonisë. Sot shqiptarët në Republikën e Maqedonisë janë participojnë diku mbi 30% në buxhetin e shtetit, ndërkohë marrin investime jo më pak se 3%. Jo më shumë se 3%. Që diskriminimi i shqiptarëve është pothuajse në të gjithë fushat e jetës. Zëbëran, pa mund të themi që shqiptarët sot janë të pa përfaqësuar fare në politikë? Duke parë gjithë këto, edhe analizën që ju bëni, por edhe nga analistë të tjerë, gati-gati inekzistenca e këtyre forcave politike, do të thonë, janë në parlament, por nuk po mbrojnë interesat e shqiptarëve. Paradoksi më i madh është se partitë politike shqiptare në momentin që vinë në qeveri seriozisht i harojnë votuesit. Ja, absolutisht i harojnë. Dhe sot shqiptarët janë realisht të themi janë të papërfaqësuar. Sot kemi protesta masive, janë paralajmëruar dhe protesta tjera masive në Republikën e Maqedonisë, sepse sot që po flasim këtu, nga informacionet që kam, do të në gjykatën e Shkupit dhe atë të Tetovës ka gati 30-40 akt padi për protestuesit, të cilët dolën dhe protestuan paqësisht në këto protesta për të mbështetur dhe për të diskredituar politikën që po bën qeveria e Republikës së Maqedonisë me rastin Mostra. Të gjitha këto procese kanë qenë procese të montuara dhe ne nuk jemi, ne jemi dëshmitar të shumë proceseve të montuara. Gati një vit po, një vit jo është bërë si tip loje kjo në Maqedoni që do ketë për tërhequr vëmendjen e qytetarëve nga kriza e thellë ekonomike dhe kështu me radhë, gjithmonë do prodhojnë kriza në mungesë të një prodhimi politik të një platforme të mirë të mirëqenies së qytetarëve në Republikën e Maqedonisë, prodhojnë kriza nga partnerët qeverisjes. Nuk ka asnjë alternativë tjetër për zgjidhjen e këtyre problemeve. Po për rastin në Mostra, për protestat, për incidentet, sa përgjegjëse duhet ta ndjejnë veten e tyre forcat politike shqiptare? Sidomos dy lidrët kryesor Thaçi dhe Alia Meti. Përgjegjësia e tyre është sepse ata sot nuk janë në ballë të protestave. Për të shprehur solidaritetin me të gjithë protestuesit, sepse në një farë mënyrë edhe ato vetvetiu në kohë të caktuar kanë pranuar pamundësinë për zgjidhjen e problemeve. Dhe ishte rasti i mirë sepse e quajmë që gjykatat në Republikën e Maqedonisë janë të pavarura, sikur ta quajmë, por në fakt nuk janë të pavarura. Ne dimë se si funksionojnë shtetet me demokraci të brisht, si që është Maqedonia. Ne dimë se sa është involvuar dhe sa ndikim ka politika në sistemin gjithësor. Por, do të aludonim si kur të ishin atë pavarura, përsëri liderat e atyre dy partive, unë i prisja që Zoti Thaçi, Zoti Alia Meti të dilin dhe të jepnin mbështetje, të dilin edhe vetë në protesta, për të kërkuar dhe për të sensibilizuar të gjithë miqtë e shqiptarve, kudo që janë, sepse ky popull kërkon liri, ky popull kërkon demokraci, sepse ata protesta që janë bërë në disa qytete në Republikën e Maqedonisë, vetëm sa e ushqejnë Maqedoninë me demokraci dhe nuk e dëmtojnë kur. Në qoftë se nuk do të kemi protesta të nivelit si që kemi parë në ato protesta që deri diku arritën që të bëhen dhunshme, por kanë qenë të provokuara nga policia maqedonase. Zoti Bajrami, ju thatë që ka ardhur koha për krijuar një realitet të ri politik me krimin e një force të re politike. Por ndërkohë nuk duket sikur të paktën, siç e thash fillim sa interviste, këto protesta duket sikur nuk kanë një drejtues, nuk kanë një njerëz që i thret, por sikur ka, pavarësisht se asun edhe asyu nuk besoi që pajtohemi ose bijem dakord që nuk do ketë vërtet një organizator, por ndoshta është zgjedhja e tij për të qëndruar ende pas kuintave. Pra kush do ta formojë këtë parti të re?
A është brumi i kësaj force politike të re që duhet krijohet në Maqedoni pikërisht tek protestuesit, organizatorët e saj, apo duhet ketë njerëz të tjerë, për shembull, marrim rastin tuaj, keni qenë pjesë e PDSH-s. A jeni më interesuar të angazhoni politikisht në Maqedoni? Jam shumë i angazhuar dhe interesuar për rikthimin tim në politikë në Maqedoni, por jo në këto momente kur ka një pakënaqësi kaq të madhe të protestuesve në Republikën e Maqedonisë. Këto protesta i kanë mbështetur shumë intelektual nga bota intelektuale, akademike, profesor të ndryshëm, analist të ndryshëm, i mbështes edhe unë. Kjo është një pakënaqësi e madhe qytetare ndaj një padrejtësie që ju bën shteti i Republikës së Maqedonisë. Por në asnjë mënyrë nuk duhet shfrytëzuar këto protesta për ambicie politike të askërkuj. Unë mendoj që në Maqedoni ka një numër jashtëzakonisht të madh të pakënaqurve, të cilët kur nuk kanë dalë të votojnë në Republikën e Maqedonisë, dhe kjo pakënaqësi duhet shfrytëzuar me këtë pjesë të elektoratit shqiptar, të cilët nuk dalën të votojnë. Sot në Maqedoni shqiptarët nuk dalën të votojnë më shumë se 35%. Ku është pjesa tjetër që u takon për të votuar? Unë mendoj që një vizion i ri, një subjekt i ri politik, dhe mendoj që subjekti i ri duhet dalë edhe nga ata protestues, të cilët djem dhe vajzat të reja të cilët protestojnë, sepse zëri i tyre do jetë zëri më i kapshëm për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Thirrja e tyre që kemi ndëgjuar për liri, për barazi, për drejtësi në Republikën e Maqedonisë, mendoj që duhet të jetë ky slogani për të formuar një subjekt të ri politik. Arsyeja është shumë e fortë. Këta dy subjekte politike më të mëdhaja, sepse ka dhe parti tjera të vogla, kur nuk kanë arritur që t'i zgjidhin problemet e shqiptarëve esenciale, eksistenciale, problemet e shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë. Derisa këto dy parti politike, derisa këto dy lider nuk marrin përsipër zgjidhjen e problemeve të shqiptarëve në Maqedoni, ne nuk mund t'i presim në pafundësi për t'i votuar, për t'i mbështetur gjithmonë sa subjekte politike të cilët nuk japin zgjidhje për shqiptarët në Republikën e Maqedonisë. Në DNA-n tuaj ka përpjekje që po formësohet diçka, një forcë politike e re? Po, ka lëvizjet e para janë bërë. Presin dhe zhvillimet e fundit të thashë që nuk duan që të shfrytëzohet këto protesta të cilët janë kanë një karakter tjetër. Nuk duan që të etiketohen me pakënaqësinë e këtyre protestave, por që pritet shumë shpejt që në Maqedoni të ketë një subjekt të ri politik. Zoti Berami, çfarë ka ndodhur në PDSH? Ju keni qenë pjesë e kësaj force politike, pse ka ardhur ajo deri këtu? Në momentin që flasim, ku është gati inekzistente, ku nuk përfaqëson më shqiptarët, ku nuk i ndihet zëri për drejtat e shqiptarëve, ku bien dakord që të plotësohet një nga pikat e marrëveshjes të orit dhe harojnë, mbyllin syrin për pikat të tjera. Çfarë po ndodh me këtë forcë politike? Unë mendoj që pas largimit të kryetarit Arbër Xhaferi nga PDSH-ja, ajo PDSH më mbaroi së prodhuari politik, ide politike. Sot PDSH-ja është futur në një rreth ambicioz i cili rrotullohet dhe të gjitha energjinë, për fat keq them, e konsumon në një mënyrë jo të shëndetshme. PDSH-ja vin edhe në këto zgjedhje që po erdhi gati pas 20 vjet kur nuk ka fituar zgjedhjet në Republikën e Maqedonisë. Pas 20 vjetëve përsëri PDSH-ja ka atë leadership në Republikën e Maqedonisë. Mendoj që reformimi i partisë politike, i PDSH-s konkretisht, po jo vetëm i PDSH-s, mendoj që një reformim edhe i BDI-s, do t'i shërbente më shumë, do ju shërbente më shumë shqiptarve në Republikën e Maqedonisë. Rotacioni politik të cilën e bëjnë të gjithë vëndet e zhvilluara, ka të reguar që është një infuzion i ri për ide të reja, për një gjenerat të rejt, të cilët, për një vizion të ri të shqiptarve në Maqedoni. Ka provuar që PDSH-ja me këte leadership që është sot, nuk mund të fitoj zgjedhjet. E para dhe e dyta, nuk mundet që të japë ndimesën e vetë në proceset eurointegruese të Republikës e Maqedonisë. Zotë Berami, ju thatë shqiptarët, por në fakt e din fare mirë që nuk janë votues të ata që vini, kërkojnë një force politike, bëjë analizëm pëse ke humbur zgjedhjet, bëjë reformimin e partisë. Pra, janë njerëzit e tjerë që e përbëjnë këtë parti.
Nuk ka zëra ndryshe që në mund të ndihen brënda këtyre dy forcave politike që të kërkojnë një analizë të thellë, të arsye pse është humbur, të kërkojnë ndryshimin e leadershipit, që të mos jenë në këtë rreth ambicioz që ju thoni. Është kërkuar. Nuk ndihen zëra aty. Është kërkuar. Është kërkuar edhe kjo, ka qenë së fundi kryetari i komunës një djalë me shumë perspektivë politike, Ziadin Sela, me siguri e keni ndëgjuar. Po. Kryetari i komunës Korçovës, një ndër deputetët më të mirë shqiptar në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë, ka kërkuar pas humbjes së zgjedhjeve të fundit nga ana e PDSH-s, ka kërkuar ndryshime në është përjashtuar nga partia. Dhe të gjithë fatin e tij kanë pas të gjithë të ri dhe të reja të cilët kërkojnë një ndryshim. Para këto parti politike janë kthyer në parti politike pronin e kryetarëve të partisë, si BDI-a, si Partia Demokratike Shqiptare. Dhe do thoja që është jashtëzakonisht e vështirë për t'ju marrë, për t'ju hequr nga dora këtë pasuri të madhe familjare, shoqërore, të cilët ata e konsiderojnë për vete. Sepse kanë mbështetjen edhe të Maqedonasve në këtë drejtim. Përfshirë dhe kryeministrin? Besoj, po, absolutisht po, absolutisht po. Që besoj e ka më të letë... E ka më të letë qeverisë me Mendufaqin dhe me Ali Ahmetin, se sa me një... me liderat të rritë të cilët mund dalin dhe po presin të dalin në Republikën e Maqedonisë. Dhe përami, po efekti ndërkombëtarve, a mund të ishte një reagim që të kishte sjell, le të themi, një ndryshim ose të kishte sjell reflektim nga ana e qeverisë së Maqedonisë, sepse marim edhe ndihmën sekretaren Njuland që kërkoi, nuk u përmend pavarësisht se u tha qartë që duhet patjetër që të gjitha proceset integruese të bëhen në harmoni të plot edhe me shqiptarët. Zonja Njuland shkoi edhe më shumë kur përmendi që për herë të parë një zyrtare aq e lartë përmend që rajonet shqiptare janë të diskriminuara. E përmendi në deklaratën e vet dhe i kërkoi kryeministrit dhe u angazhua personalisht vet, në emër të qeverisë amerikane, tha që do shikojnë mundësi që investitorë amerikanë të vinë për të investuar në këto zona, në këto rajone. Ajo është edhe një tregus shumë i qartë që dhe unë vet kam qenë në qeveri që fatkeqësisht gjithmonë kur ka pasur projekte dhe interesime nga kompanitë ndryshme për të investuar në Republikën e Maqedonisë, qeveria e Republikës së Maqedonisë gjithmonë i ka orientuar në zonat e Maqedonisë lindore. Kur nuk kanë ardhur investitorë serios, edhe pse kanë pasur interesim për të investuar në Pollok. Pollogu është një zonë që ka më shumë se 600.000 banor. Ndërkohë që gjithmonë janë politikat e investimeve janë orientuar në qytetet lindore ku shumica absolute janë maqedonasit. Mendoj dhe them dhe jam i bindur që Maqedonia pas këtyre protestave dhe pas krizës politike me cilën është zhytur, sepse në këto momente që flasim, partia më e madhe opozitare, Lidha Social-Demokrate, nuk është në parlament. Pra sot kemi një Maqedoni, një parlament, e cili nuk funksionon mbi bazat e një demokracisë funksionale. Mendoj që zhvillimet e reja do të detyrojnë Maqedoninë për zgjidhjen e shumë problemeve që ka. Maqedonasit nuk duhet të mendojnë më kurrë që gjithë bota, sepse realisht sot mendojnë që të gjithë i ka një natë Maqedonasit. Ju e dini problemin që sot Maqedonia ka me fqinjët, dhe nuk ka asnjë nga fqinjët përveç shqiptarve, nuk ka që i pranon ashtu si që janë. Jemi vetëm ne, qeveria e Shqipërisë, qeveria e Kosovës, të cilët i kemi pranuar si që duan ata. Ata duan të quen Maqedonas, ne ju kemi thënë jeni Maqedonas. Dhe ju pranojmë si fqinjët tanë, jeni Maqedonas. Greqia u amohon emrin, Bulgaria u amohon historinë dhe gjuhën, Serbia u amohon besimin, kishën. Pra ky kom, kaq i vogël, me kaq probleme të mëdha me fqinjët, besoj që nuk është normal dhe nuk është në vendin e duhur për të qenë në situata të tilla. Posaçërisht Maqedonia sot nuk i shërben, pothuajse as pak, një konflikt mbrënda me 1 milion shqiptarë. Është e pamundur një shtet mes dy kombeve më të mëdha që të kenë këtë lloj ndasish, këtë lloj do thoja ndarje kaq të mëdha kur të gjithëve ne
në Maqedoni duhet të na bashkojnë dhe të na preokupojnë problemet të cilet kemi ekonomike sot në Maqedoni. Sot numri i papunësisë në Maqedoni është diku mbi 35%. Ndërkohë që edhe me këtë papunësi të madhe, kjo qeveri e mbështetur dhe nga BDI-a ka harxhuar miliona euro për shkupin 2014. Një shkup që të ndryshoj, do të thot, po ta lexosh, do të thot që të ndryshoj, të krijoj një identitet të ri antik Maqedonas dhe për të ndryshuar faqen e historisë, për të filluar një histori të re. Historitë janë ndërtuar shumë shekuj dhe shumë vite përpara. Nuk mund sot të investojmë 500 milion euro kur gjithë bota është në një krizë. Kjo qeveri ka investuar për shkupin 2014. Është pamundur me veprimet të cilat bën kjo qeveri për të siguruar një të ardhme qytetarëve në Republikën e Maqedonisë. Zëbrami, po çfarë do të jetë ajo që ta detyrojë shkupin zyrtar të ndryshojë realitetin? Po flasim për protestat, janë paralajmëruar edhe këtë javë në Mosgaboj protesta, sepse krijimi një force politike që ju that që do të jetë një realitet i ri politik në Maqedoni është një projekt që kërkon kohë apo jo? Patjetër. Pra, a duhet të ketë një ndërhyrje më të madhe të komunitetit ndërkombëtar, Bashkimi Evropian, Këshilli i Evropës, për ta detyruar, qoftë edhe qeverinë e Maqedonisë, po dhe Ministrinë e Drejtësisë në rastin konkret, që ta rishojë vendimin për dënimet e përjetshme? Në Maqedoni ka gati 5 vite që Ministri i Drejtësisë është shqiptar, është nga Bashkimi Demokratik për Integrim. Nuk është bërë asgjë në këtë drejtim, sepse rasti Mosra ka ndodhur më 12 prill të vitit 2011. Ka pasur kohën e nevojshme ministri i BDI-s, i drejtësis, për të gjetur një lloj zgjidhje për këtë problem, për këtë rast të montuar, sepse edhe vet BDI-a e di që është një rast i montuar, sepse nuk besoj në profesionalizmin e atyre vrasësve të cilët sot janë të në bankën e të akuzuarve dhe të dënuar me burg të përjetshëm. Nuk beso, unë besoj që ata janë njerëz të pafajshëm, sepse vetë prokuroria ka deklaruar që vrasja është bërë nga profesionist. Vrasja është bërë jo vetëm me një armë, janë bërë me dy armë, tre armë. Unë mendoj që kohë ka për zgjidhjen e këtij problemi të madh, por me zgjidhjen e këtij problemi do bjerë skema edhe të rasteve të montuara tjera në Republikën e Maqedonisë, siç është rasti i Brodecit, ku të janë dënuar me 192 vite burg njerëz të pafajshëm. Është rasti i Sopotit, 200 vjet burg për atë incident. Ka pasur edhe raste pafund. Sot në burgjet e Republikës së Maqedonisë me raste të montuara vojnë burgjet më shumë se 500 ish ushtarë të ushtrisë lirimtare kombëtare. Bashkëluftarët që e sollën lirinë bashkë me Zotin Ali Ahmeti. Ali Ahmeti mori pozicionin e vetë në qeveri, bashkë luftëtarët e ti sot janë në përburgjit e Republikës së Maqedonisë. Unë mendoj që këto protesta duhet tjenë protesta edhe më masive dhe të japin zgjidhje të gjithë problemeve të montuara në Republikën e Maqedonisë. Pra, zgjidhja mund të vi nga protestat? Unë mendoj që protestat do të detyrojnë qeverinë e Republikës së Maqedonisë, do të detyrojnë faktorin politik të tanishëm shqiptar, që të japin një zgjidhje të drejtë. Shqiptarët kërkojnë drejtësi dhe drejtësia duhet të gjejë mënyrën se si duhet vi. Sot drejtësia në Maqedoni nuk vin përmes partive politike, nuk vin përmes gjykatave, nuk vin përmes ministrit shqiptar të drejtësisë. Sot avokati i popullit është shqiptar, ka gati 8 vite që është shqiptar. Ai hesht nuk ka dhënë asnjë deklaratë për këtë rast. Absolutisht. Unë mendoj që drejtësia do vije përmes rrugës. Para ca ditëve, zëvendës kryeministri 12 vjet në qeverinë e Republikës Maqedonisë, Musa Xhaferi, deklaroi që për një radio Deutsche Welle, tha që zgjidhja dhe partitë politike nuk formohen nga rruga, tha. Absolutisht. Sot rrugët në të gjithë botën kanë bërë ndryshime dhe revolucione shumë të mëdha për zhvillimin e kombeve të tyre. Dhe shqiptarët e Republikës së Maqedonisë duhet të jetë, sot është e vetmja mënyrë që ju mundësohet nga aparati shtetëror, që ata të mblidhen në xhami për të filluar protestat e tyre, sepse ekziston një terror i papar, mediatik, fizik e kështu me radh, që njerëzit mos dalen në protesta. Ju premtohet nga partitë politike dhe ju i kërcnojnë me të gjitha mënyrat
që këto protestat minimizohen dhe të mos ndëgjohet zëri i shqiptarëve, zëri i asaj rinie e cila nuk duron më diskriminimin që u ka sjell partit politike shqiptare, që të paguajnë për një vend pune me qindra mira euro. Kjo është një gjë e padurueshme, e padrejtë. Për këtë arsye unë mendoj që ato protestat duhet të vazhdojnë, duhet të jenë edhe më të mëdha dhe të kërkohet lirimi dhe zbardhja e të gjithë rasteve të montuara që i përmenda gjatë kësaj periudhe pas konfliktit të vitit 2001, po edhe më parë. Zotë Bajrami, unë ju falenderoj që ishit sot në studio, uroj shumë që problemet, incidentet e fundit në Maqedoni të marrin fund, të gjenë një zgjidhje për të mirën jo vetëm të shqiptarëve të Maqedonasë, por edhe për të mirën e Ballkanit. Faleminderit. Faleminderit që ishit sot në studio. Merci. Të nderuar teleshikues, kishim ish-ministrin, ka qenë pjesë e PDSH-s në Maqedoni, Zotin Bajrami. Këtë intervistë do ta ndiqni nesër ritransmetim në 12:30 nga Unat në Mirë, do të shihemi sërish nesër në mbrëmje.